qenë në vitin 99, fillimisht në burgun e Mitrovicës së Sremit, pasi aty ishim që nga vitin 98. Dhe me qenë se isha arrestuar në vitin 97, dhe kisha mbajt, ishim dënuar në vitin 97, kishim kaluar për burgje ndryshme, si që ka qenë Dubrava, gjatë muajve të partë vitit 98, pasaj nga maj vitit 98, kemi qenë në Mitrovicën e Sremit, bashkë në shumë burgosën të tjerë, shumë. Dhe kemi qëndru aty deri në prillin e vitit 99. Pra, fillimi i bombardimeve në gazon në burgun e Mitrovicës së Sremit, në të cilin burg kemi qenë fillim e shumë pak burgosën, po gradualisht me kohën duke sjellë të tjerë, po flasë për burgosën politik shqiptar, në fund, pra në fillimin e bombardimeve kemi qenë rrëth 50 veta në burgun e Mitrovicës së Sremit. Në atë burg ka qenë me neve bashkë edhe profesor Ushinoti, kanë qenë edhe mjaftë të burgosën tjerë, të cilët janë të mbjetuar sot të masakrës e Dubravës. Dhe ka qenë dikun fundi i prillit, kur ne u patëm transferu fillimisht për burgun e Nishit. Tre ditë kemi qëndru në burgun e Nishit, me që rast të dajnesh është shtru një tortur, jazavën shtë malë, për tre ditë rasht për ndërprej. Dhe prej aty, pasaj me transferu në burgun e Dubravës. Mendoj se ka qenë 30 prilli, data kër ne kemi arritë në burgun e Dubravës, që i binte fiks një vit pas që ne ishim largu nga burgun e Dubravës. Në ditët e para, në burgun e Dubravës, ne kemi pasur vetëm të shohim sjellje të burgosurve të ri që sillen aty. Pra, ato ditë vetëm mbushej burgu me të burgosur që i sillen në autobuse vazhdimisht, ashtu si na kishin sjellë edhe ne. Aty kishin qenë disa burgosur më herët, kryesisht për vepra ordinere, mesin të një burgosur shqiptar. Por tani po sillen burgosur politik nga të gjitha burgjet, fillimisht na sollën ne, pra, që ishim nga burgu i Nishit, respektivisht Mitrovica e Sremit, e pastaj sollën aty nga burgjet e Kosovës, dhe brenda disa ditësh mund të themi që po thuj gati të gjitha pavionet kanë qenë mbushur. Pavion tjetër, pavioni C, i cili po ashtu ka pasë të burgosur politike edhe para se të shkojmë ne. Aty ata kanë qenë të ndarë nga pavioni i burgut ku kanë qenë burgosur të ordinar, po me ta nuk kemi pasë kontakte deri në momentin kur ka ndohë masakra, pra kur janë thy burgjet, themi, kur janë thy këto grillat e dyrte e burgjeve. Pastaj, pas disa ditësh, pak ditë para se të ndodhte, themi, masakra e Dubravës, me datën 16 maj, nga aty është largu, është marrë Ushin Hotit, cilin për herë fundit kemi mund të shohim ne të burgosë që ishim bashkë me te. Pra i grupi për aty në 50 vetave, me e patënsiel dhe disat të tjerë, kemi pas rasin që ato ditë të qëndrojmë pashtë, të sigur në burgën e Nishit dhe të Mitrovicës së Sremit të qëndrojmë bashkë, po prej asaj date a ju marrë nga burgu i Dubravës, u largua dhe ne nuk di mazgjë për profesor Ushin Hotit. Data 19 maj ka qenë data kur ka ndodhë sulmi i parë. Duhet në kjo përshuj që burgu i Dubravës ka një kompleks në formë katërore në skajet e cilave janë kullat e vrojtimit. Brenda ati kompleks janë pavionet, që atë sokullet kanë qenë 5 pavione. Është kuzhina, është pavioni pranimit, është ambulanca, është një objekt që ka shërbi për objekt kulture, ka qenë një shkollë dhe një teren, një kësi objekt sportiv, pra salë e sporteve. Në pjesën veriore të këti katërkanësht, në cepin verior, kanë qenë fushat e sportit. Mesi i këti katërkanësht ka qenë një fushë e hapën, pra ku rrëthë për qarësoj kanë qenë kuzhina, aj objekti i kulturës që e përmenda, ambulanca, pavioni pranimit dhe pavioni i tretë, respektivisht në atë kohë që ishte pavioni B, pavioni 2, pavioni 4 që ishin më afër aty që... Befas në datën 19, gjatë kohë sa kemi qëndru ne që ishim në pavionin B në katën e poshtëm në krahun verior, dhe më nisha me dritare nga pavioni 3 dhe ka pavioni
i 4 dhe i 5, e i 5 ishte i mbushur me të burgosur, ku ishte në të burgosur politik, nësaj 4 të ishte i zbrazët, a i 5, aso ku e këndurohi pavionit C, a i pavion dhe pavion i 4 të bombarduan nga NATO. Ne kemi qenë malje, mbasa me sy, sepse ishte në dhomën, ku ishte dritare ishte, shikon të ka hata 2 pavione, u godetën nga bombat e NATO-s, i pamë gardianët të mbushur plur duke dalë prej ati pavionit, pristim që pavioni rallës ishte pavioni jonë që ta godiste NATO-ja, u shqesun mjaft të burgosurit, tentun që ta thyin derën, ishte e pamundur njerë për njerë. Pasaj me kohën pas pak kohën nuk di, s'mu da përshujtë sa, kanë orë të burgosurit tjerë nga pavionit tjetër që ishin atë burgosur të rëvener që ishin pak sa më të lirë, kanë sjellë kazma, pajisë tjera, dhe ne kanë ndihmuar, kemi hapë derën. Kur kemi hapë dyrt, kemi dalë jashtë. Pas pak kohësh kanë ardhë organet e burgut, ne kanë paralajmëruar që mund të ketë sulme të tilla prapë, nuk kanë qenë në ato momente agresive, po themi diçka tjetër. Kemi pa që i sollën, i larguan prej aty me traktor tre trupat e tre të burgosurve të vrarë në pavionin, se tre, kishte qenë numrit vrarve tre, me qenë se pavioni ka godit pjesën e mesme të objektu, kanë qenë sala dhe një dhomë që ka qenë më afer pjesës holet qëndëror, jënë është godit dhe kam dek tre nga të burgosur. I pamë që të mështjelur trupat në batanije me traktori largumë për e aty, nuk ja kishim idenë se kush janë atje. Me kohën pasaj ramë në kontakt dhe fillum të njifemi në svete, atë ditë dhe ditët, dy ditët në vim, kemi qëndru në pavion, kemi dalë, kemi mund dalim pak jashtë. Kryesisht kemi ndajt në pavion në poshtëm, në krahun e katin e poshtëm të krahët të verjor, themi, të pavionit B në këtë rast. Përshka këse me qenë se mund të bombardanin në tjetë më sigurët në pjesën e poshtëme. Data 21, ka qenë data kur në jetë për njerë një paralajmërim se në base mund të ketë bombardim. Pra patën paralembe. Dhe ne dolim të gjithë në pjesën qendrore të këti kompleksit që e përmenda. Pjesa qendrore të regova është e rrëthuar me objektet dhe pas pak kohë vërtet fillun të binin bombat e NATO-s, të vinë aeroplanë avionët dhe të godasin caqet. Fillim ishë godit ishën caqet jashtë këti kompleksit, por pra ishën objektet përsjesës, si që është dritoria, grotoria, që apo di ato trajnime që i kanë objekte ndryshme, cilat ma vonë pasaj kanë pas rast t'i shohë të gjitha dhe ma di edhe të punoj në restaurimin, në rekonstruimin dhe renovimin e tyre. Pastaj për një herë fillun të goditesh në objektet brenda këti kompleksit. Momenti më kritik ka qenë kur është godit objekti i kuzhinës, pro kanë qenë, duhet dhe përshu që ka qenë situatë pak e ramë, detonime jashtëzakonishme, tronditje jashtëzakonishme, kur godiste ato prellat e avionëve, shkaktonin detonime të jetë ma, zhurmë të jetë ma, dhe cila e kryon të një vërtet një atmosferë në rrezikut që mund të ishte. Ne ishim të grumbullum në mes të avionit, shtriheshim, kjo ishte e tëra që mund të bënim, dhe pas goditjes së objektit të kuzhinës, me qenë se ishte mjaft afër pjesës kur qëndronin burgosurit, copat nga ato prella që ran në objektin e kuzhinës goditën shumë prej burgosurve që ishin pranë. Unë kom pas në rastin që të kem pranë fare 4 të vrarë nga goditja e kësaj prella. Në mes në tyre ishin në 2 djenë nga një fshat i Drenicës, të cilët ishin kushërin, djemë agja shme zvete. Njën kështë vrarë në vend, po thuaj, kështë godit në mes trupit prejla, dësa tjetër tja kështë këput kanë. Ato prejlat, duhet përshuj që ato prejlat shkaktonin plak, vjerë zakonisht të mëdha. Në qenë sa dhe ishin copat të mëdha. Dhe plak të tyre ishin kecisht të ndryshme prej plakve që pasaj shkaktoshin nga ato bombat e dorës dhe plumbat që mund të shihnim në ditën e nesërme.
Ka qenë situata e rrotë, kur për një herë të jeshe një djaloshtri me cilën kishën pas rast të rri një natë më herët, dhe përpishrim të jandallim dhe si gjakën, po nuk arretëm, ishte kështu një vdekje e qetë dhe nga dalte e ti, jo shumë nga dalte, por që pas pak qasë shaj e hupi vedin dhe vdicë. Pasaj këto sulmet vazhdun në vendet të ndryshme, në objektet të ndryshme, copat të cilave godisën të Burgosurit, ne e pomë që ajo është vendi më i rrezikshëm, me qenë se po godishin objekte rrëta për qakta ishtë, ne po qëndronim në mes, atër të gjithë Burgosurit u zhvendosën në pjesën veriore të këti kompleksit të terenet e sportit, aty ishin pakës më të sigur, ndonë se aty ko paskove binin prejlë dhe plagosëshin Burgosurit. A dit është bombardu Dubrava gjatë tërë ditës. Pra, i tërë kompleksit, të gjitha objektet, janë godit gjatë tërë ditës për ndërprej. Prejlët në rronë në vendet të ndryshme, pranë ose largë Burgosurve, dhe copat të tyre kanë shaktu vdekjen e 6.000 personave atë ditë. Dhe ata 3 që ishin të 2 ditë më herë, të u bënë pra ishin 19. Jo të gjithë vdekjen me njëherë, disa nga ta vdicin pasaj me kohën gjatë asaj mbrëmje, a gjatë asaj natës që po kalenim jashtë. Shumë për i tyre në base do të mund të shpëtonim si kur të këshim pas spitali afer ose mundësi ndërhyre kirurgjike për shak se kishte rastit të tila që kishin të këputur këmbën në gju ose mbi gju dhe ne nuk po këshim mundësi të andalim gjakon, sa do që përpiqeshim e andal gjakon pas një levizje. Dhe kështu kësisoj u bë arritin në 19 të vrarët. Natën, atë natë e kemi kalu në ambient hapën. Shumë nga të Burgosurit për arsye sigurie, shumë dhe u futën në për pusetat të shaktat, si më thonë të kompleksit, në për bodrumet e... Këto të bodrume nuk kam pas objekt, ka pas ajo objekti i shpisë kulturës që ka pas një ngratorën për fundi, poshtë atje. Dhe aty kanë qëndru për shkak të sigurisë nëse do të ndodhte ndonjë sulm eventuali natës. Ne ishim në fushë të hapur dhe ato prellat, copat e prellave që vinin, nuk kishte asgjë që mund t'i ndalë, realisht. Mund, basë në puseta aty ata mund këtë në qenë më të sigurët. Kemi pas rasat e shojnë, pastaj dëmët që i ka shkaktu në objekt, një prej dhe t'ilë, ka këputë dhe murin, dhe ato grillat komplet të prera, sigur me brisk, sigur me makën be pasin në një. Dhe kësisoj shkoj natën mes 21 dhe 22 majt, një natë e randë, një ditë dhe një natë e randë, cilën gjithëshin të tronditu, kishin pran nesh, ne po flenim dhe sa pran nesh ishin shokë tonë që ishën vrara të ditë, dhe të mesër më mëngjes, me qenë se ishën pjesën veriore, ofër cepit verior, ku ishte edhe kula e vrojtimit, ofër të terenet e sportit, pra. Aty nga e kula e vrojtimit, u doli një gardian, në kula e vrojtimit, dhe u kërkoj Burgosënve që të radhitëshin ofër murit, në 4 rande, dhe në mënyrë që të numëroheshin. Ne e bom një gjatë tivë, mori pa kohë të resa u bom një gjatë tivë, sa u radhëtëm të gjithë. Në ndërkohë në murë aty ishte një vrim e shkaktuar, që ishte një vrim të themi 20-30 cm me diametrë në murë. Njëri nga, për mu ishte pak shqetsu, se pasi që e disha që numërimi është fështirë të bëhet ashtu nga karaullët, nga ajo kulla vetimit nga bënin ne numërimin. Dhe një shok i oni që kemi qenë bashkë në intervjisën e Sremit, iftoj të gjithë që të dalin nga reshti, në mënyrë që ne që këshim qenë në intervjisën e Sremit, të dalin nga reshti dhe të grumbulloshim të gjithë në një vend, për shkak se në base nëse do të nga transferonin, sepse ashtu nga thanë, të transferoni për njësh, në base që t'jemi bashkë sërish. Ky është edhe fatë ju në që dëllim pak sekonda, mund të thëmë, në basë një minutë
unë kom dalë para se të shpërthën të do të ajsullë më goditja e madhe. Dhe, për njëherë, nga pjesa tjetër e murit, nga ana tjetër e murit, u hodhën granata, granata dore, bomba dore, nga ajo vrima fillon të shtin, nga kulla e vrojtimit fillon të shtin me të gjitha armë që ata i kishin, nga të gjitha kullat e vrojtimit shtihej drejt nesh. Mbaj mend që nuk kam lëviz, nuk kam vrapull, jam shtri në vend, kam shiku pak prej, kam qenë mjaft afër asaj kullës vrojtimit, pa ta gjunin kështu kuturu. Pas pak qasë që ata fillon të përqendrojnë goditjet, pra jo më me rafale, po me goditjet të veçanta, pasi që burgosin të pëllëvizin, po ikin, po ljargoshin, dhe shumë për i tyne janë vrarë në largim e sipër. Pas një rallimit, shtënash, kam lëvizë për aty në një pozicion tjetër, ku nuk mund të goditesha drejt për drejt nga jo karahulla. Po isha prapë në hapsirë, ku mund godisha nga karahullat, nga të kullat e vrëjtimit tjera. Aty kam taku një shok. Kemi lëvizë në një pozicion tjetër, mes pavionësh. Por gjatë që ishin vetëm nesa, se një pjesë e modhe lëvizë nuk mund të gjenim ku janë. Dhe atërë më shdoqë që të kaloj në pjesën më jugore, të themi të kuzhina, në ndërkohë që shtijej nga gjitha onë, për me dalë tash në pjesën, ndaj duhet kaloj nga pjesa kuzhin pavionet të kuzhina, që ishte një rrugë që përfundon të në të dy anët me karaullat, që që thërshim ne karaullat, dhe kullat e vrejtimit në të dy atësepet nga dy anë shtijej në ashtu. Për duhet kaloj e ndaj pari, në vrapë, isha me fatë, dole ndaj, nuk më kapin dhe një plëmë. Pasi që kalohet dorët e pjesa e kuzhinës, aty kam pa një grup të malë të burgosë që po përpiqeshin të futeshin në kuzhinë, në ndërkohë që kishim një karahull kullë vërtimit për balë nga cilë atë gjuhë i vazhdimisht. Ne po ishim njëma ta me armë drejt nesh. Nuk e godit kështu, duke marrë në thëmë dhe duke godit kështu një pas një. Binin përgosëve, që ishim atyre. Kam arriti si të futem në kuzhinë. Shumë përgosëve janë vrara ditë, kudo në gjithë hapsiren e burë, të ati kompleksit, të themi. Por shumica atyre janë vrara në fillim, atyre në pjesën ku ishte terenet sportive, ku ishim afrësoj kullë zërëtimit verjore atyre. Në bodrumin e kuzhinës fillum të reorganizohemi të grupët, atë të shohem njerë i tjerët, në takojmë kush është, kush ka mbetë, kush ka shpëtu, a ka në një plagosur e kështu me ra. Nuk patëm qëka të bojmë tjetër, ato pajisit që ishën aty fillum të shkatrojmë njërë që këshim njësa shufra, ndohër që eventualisht nëse vinë me në sulmum, të sulmojmë ne me to, dhe më letë kështu në përdeshje si për të mund të vdisje se sa t'ju bije prapë i gjallë ndorë, themi, ku është ndjenja të burgosës që heziton të më burgosës sërish. Pra i momenti ishtë interesant që në vërtet ndote një sulë, mirë, po ata tash nuk nga kishin kontrol. Ne ishim pak sa të lirë brenda asaj kuzhinës. Dhe rëziku është që ata të vinin prapë, nga kapnin, e që i bije një farë mënyre të bije në dorë të rënë sërish. Atë notë, kemi qëndru në kuzhinë, nga podrumi kuzhinës kam leviz në pjesën e sipërme, pjesën që ishte bombardu, ato atë hapsirat, që ishte përdhes, duhet të kishe kujdes, pra, levizni, mirë ku kur afroshim të dritarja, u njëshim poshtë, dhe kalem sepse ata godisin për ndër prej, shihnim nga dritarja të vrarët në për fush, një plagosën kujtohet, i cili lëviste, po ishte pa mundur të shkoje të afroshës pësa të gjunin në stop. Dhe pas pak qasë është e vranë atë. Kjo ka qenë ajo natë, dhe jemi natën mes 22 dhe 23 është. Kemi flejt ashtu në për kuzhinë ku kemi mundur ashtu në brato. E më ngjesi ditës e nesërme, pra i datës 23 ka qenë dita, kur ata veç fillun të futen brenda. Dere në ato moment ata ishin jashtë, dhe këtë gjunin nga jashtë asaj hapsirës. Ajo hapsira e përmenda njërë është në formë katrore, me kullat vëjtimit, me katër cepet, me ato muret e larta që jënë 4-5 metra, ndërmjet ashtu të qka.
Dhe gjatë tërë kohës ata kishin gjuajtur nga karakullat dhe nga muret, nga jashtë kishin hedhë granata. Tash, në datën 23, në mëngjes herët, ata vesh fillun të futen brenda. Ishin të armatosun, fillun të agudasin, fillimisht objektin me martajat që i kishin. Pastaj, duke afru, duke kërku nga ne që dalim jashtë, ne ishim në podrume, fillun të hedhën granata nga dritarët e podrumeve, të mas ditën, asaj dite, kuptum që në përgjith ato puseta, ata këshin ha puseta, këshin fut granatat me rëndër. Pra, ata personat që ishin fut në puseta për të gjithë mbrojtje nga sudmet e NATO-s, realisht u rrezikun tash nga forcat e armatosura të ushtrisë sërbe, që u futën me rëndër, dhe i hedhën granatat në për ato puseta. Futëshin, hidhën granatat edhe brenda podrumeve ku ishim ne. Burgosit fillun të dalin nga pak, dikur vetëm një grup i vogël që edhe ne dalim në fund. Prisim që mbase do të na vrisin tash. Aja priti që do të ndodhte. Na morën prej aty, na dërgun në objektin e sportit, atë salën e sportit që ishte. Edhe aty në mbajtën ca kohë, ishin personat maskum, të armatosun, dhe prisim se që do ndodhë. Pak kohë më vonë, basë disa orë më të kënë qenë, erdhën dhe në emrun që përfundoj që që nuk do të vitë ju nga smaj kushtë që sërmoj, do të vinë pas ditët në vjenë ose atë ditë të vinë në auto, do të vinë në autobusët, do të ju marën të ju largohin nga këtu. Ne undim pak mërshliru të themi, farloj. Dhe ata vërtit dolen njashtë. Na kërkum, na urdhruan, apo na kërsnuan që të mos i afrojmë mureve, sepse do na vrasim. Ne qëndronim brenda asaj hapsirës, fillum të ushqeshim atë milën që ishte në kuzhinë me ato ushqimit, pregadesim petë, dhe kështë në ro. Shkum në për të gjitha ato pusetat të shohem sa kam pjetuar të kush. I nëzorëm një aftë pëjtë në që ishin gjallë akoma në bodrumin e objektit të kulturës që e përmenda, ku ishte ngrohi aty. Aty ishin një aftë të vrarë, të kënë bëjtë gjashë kanë qenë vrarë të më natë bodrumin. Ishte një plagosur në isën e tyre. E nëzorëm në sinë kujtohë. A i mbjetoj asaj masakrës në Durrës, por është vërarë pasaj në spitalin e Prishtinës duke, apo nuk e di sa ti që është vërarës në Prishtinë. I kanë bëjtë pasaj në spital. Pas që i nëzorën të plagosurit, fillum që përkujdesime për ta, kanë qenë disa nga të përkujdesit që kishin trajnime në fushën e infermjerisë, dinin të lidhën e plagët, shumë nga tjerë ndihmonim në teknikë e kështu me rrallë. Dhe disa mba, nuk e di, nuk kam idejnë tash a ambjetun të gjithë ata që ishin që vazhdojnë t'jenë gjallë. Shumë për tyre me plakë të randa, pas disa ditë është pasaj kanë ardhë, në kanë marrë për aty, kanë sjellë autobusët. Pas të plagosur në për kamione, të shtrishë, ne në kanë fundë në për autobus. Peron për mu ka qenë pamja e largimit nga Dubrava. Kur këthejsh dhe shikon Dubrava në njëherë, dhe është ashtu të shkatruar dhe përplot me trupat e shokve ta në vërarë që i lam aty. Prej aty pasaj transferum në burgun e Lipjanit. Nga burgu Lipjanit pas disa ditësh përfundun të bombardimit, pra me datën dhe qëshor. Mëngjesin e dhe qëshorit në marëm prej aty në transferum, dhe unë mua më ka ndërkuar bashkë me shok tjerë në burgun e Nishtë, prej ku e kam vujt dënimin dere në vitin 2001, në kanë baj dere në vitin 2001, në mars vitin 2001, ku i dhe jëmë diru. Një pjesë të burgosënve kanë vazhdu me ndajtë edhe për një vit në përburgje. Një pjesë e madhe aty në shumicë, aty në liru
bën ata një ligj të amnestisë. Dhe kjo ishte e tëra. Që e përjetuan këtë masakrë. Në përgjithësi, për të Burgosit politik, është marrë një vendim që të ketë një dëmsh problem, një kompenzim të vuajtjeve, ku shumicat Burgosëve politik marrën një shumë për të ku paguar ko vit pas viti ajo. Parësi që sa kanë bajt burku. Pra, kjo është një mas që e ka marrë shtetin dhe ishtë Burgosëve politik, që në të mënyrë i ka ndimu e zëhënë shumë të Burgosëve, pra, të mos harrojmë që shumë nga Burgosëve politik pas qëndrimit në burke kanë pas të fështirë të integrohen në jetën e shoqërore në Kosovën e pas luftës, shumë për tyne kanë qenë në kushtet fështira, kanë vujt dënimet gjata, dhe me atë kompenzimin kanë mund diçka të bëjnë për një jetën e tyre. Për kjo është një hap i drejt, i një cumat nga shoqatat burgosëve politik, është me ratuaj ligjën e kuvend, më parë dhe mund të themi që është bërë një hap për gjithë burgosët. Dhe në veçanti për burgosëve politik të Dubravës nuk ka diçka të veçantë. E di që ka pas dëshmitarë që kanë shku në Hagë, kanë dëshmu, tani shkojmë vit për vit dhe vizitojmë atëven, tani do të ndërtohet aty një monument në brenda kompleksit të burgut, të ajo pjesa ku e në ato terenit sportive që përmenda. Diçka në veçanti tjetër nuk është po. Nuk mendoj se ka pas në një në një hap të ndërmarë për rehabilitimin e ndërkujt për shkak të masakrës, ka mund për shkak të shëndetit ti të tërgohet në spital, por jo që ka parë një mas të veçant, në veçanti për të burgosën që kanë qenë që kanë përjetu masakrën në Dubravës. Mendoj që do duhet të ishte, pra burgosët cilët e kanë përjetu masakrën në Dubravës, kanë përjetu një traumë të randë, kanë përjetu të mere, kanë përjetu vdekjen e shokët, dhe të qenit në rrezik vdekje në vazhdimësi për disa ditë rresht. Pra, ke mund të shpëtosh herën e parë sulmit e natës, goditjes tjetër me radhë. Ke mund pasaj të shpëtosh aty në bombave, granatave të ai rreshti aty që përmenda. Pasaj është dorë të shpëtosh aty në plumbave të shumë nga karaullat, është dorë të shpëtosh në datën tjetër prapë plumbave, granatave, dorës, kudo. Pra, të gjithë burgosurit janë ekspozu vdekjes gjatë tërë atyre ditve në 5-6 herë. Në rrasë e kongrete ku shumë kush afër te e ka humbë jetën. Pra, përpos atyre që janë vëra, edhe këta që kanë vjetuar, kanë psu traumat e kejtë. Nuk di, mendoj se base do duhet kështë qenë do një mas e veçantë për ta, por nuk ka pas, nuk ka me ndo një thirrje kompetencë që të flasë të avlerësoj sa duhet apo jo. Jam edhe subjektiv në atë qërështi sepse kam qenë vetë. Mos harrojmë që masakrat tila kam përjetu edhe qytetarët që janë jashtë burqeve që kanë qenë, pra që kanë qenë për fshatrat, cilve jënë vra, jënë të afërmit e kanë mbjetu vdekjes vetë dhe jënë dhënu të afërmit e kretë dhe përjetimi njëtë është njëtë për gjithë popullën, nuk di që a thajmë për